familja ime funksionon me të drejtën e shtetit të drejtë, bazuar në ligj, e goditur përmes ligjit në shtetin e Maliqit, në të shkuarën, në diktaturë, por unë jam këtu me ju. Që do të thotë, administrata duhet të jetë depolitizuar. Fëmijët e mi, normal, ore, derisa ai ka ndryshuar emrin, e ka bërë Ramadan Ramazani, quhet blerje. Nëse tenton të mblej fisin, i bie që unë do të jap dorëheqjen sekretari i Partisë Konservatore. Dhe Rama e di që unë i bëj këto. Po nëse njëri të sënon njerëzit e mi të familjes padrejtësisht, më futet në drejt zakonore, më prit ose më vrit. Nuk ke variant tjetër më mu. Unë s'mund të bëja asgjë asnjëherë. Po unë jam Tiranës, jam gjins tash ju keni provu pse e keni pa mbiemrin, që mbiemri është nga ata që kanë thënë, kanë shit Sahatin e Tiranës, që s'është e vërtet. Sahatin e Tiranës, shitje metaforike, e ka boj ndjerit Tit Sojli. Për këtë është burgosur, 8 vitesh dhe nuk ka boj 6, e ka kap amnistia. Jogim Gjuzi, 0, Armir, 0 vite burg ka Agim Gjuzi, kampion i mundjes klasike, me nën shqiptare të Malit Zi, dhe me baba ish drejtorin, i cili e çoi diktatura në Faturina. E kishte nevojë ai me bleja me shitsahat e Tiranës. Faturina e diti që fiton lek. Gjysmat e biletave i jep, gjysmat si jep, po pse me vetëm diktatorit do të na vjedhë gjakun ne, edhe ne do merrshim në gjë nga gjaku jon, në diktaturë. Armir, mos u ngatro me emrin ton Gjuzi. Unë po të lutem sot, herë tjetër, acarohet fisi, dhe ta bëm më keq se dikujt tjetër me kërku faljen mes Tiranës në 2 natës. Me thonë na fal, bë çat dush, më shkel me kom. Po ne nuk shkelim njëri me kom Mario, se ne jena Tiranës, jena myti, themi ne, jena të hapur, jena paqësor. Deri në vitin 1815, diçka e tillë, kur Ali Pashte Pelena bashkëpunoi me ne. Ai bashkëpunoi me ne për të ngjitur në Shkodër. Qartë. Në pashallik, se shiko, po kthehemi pak, se kishim Andi të Pelenën në tavolinë, do t'ja përmenin, do të përshnesim, nipin Ali Pashte Pelenës. Tentatori për të bërë shtetin e dytë shqiptar në kuptimin kontemporan të fjalës së shtetit dhe të kombit, është Ali Pashte Pelena.